Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Do ngeleni pa fjalë, ja çfarë ndodh sistemi nervor 15 minuta pasi keni pirë kafe. Informacionet që gjenden në rjet mbi rolin e kafes, të sheqerit në gjak dhe të diabeti mund të shkaktojnë shpesh konfuzione, kjo për faktin se mund të kemi edhe pretendime të cilave pavarësisht se kafeja mund të ofrojë disa përfitime për diabetikët, ajo mund të ketë një ndikim jo të mirë edhe në sheqerin e gjak, madje edhe në sisteme të ndryshme të organizmit. Kafeja është një stimulues nga më të përdorurit në botë. Kafeina shpalos vlerat e saj 15-20 minuta pasi futen në organizëm. Sipas ekspertëve, efektet e saj zgjasin zakonisht nga 8 deri në 14 orë në varësi të gjinisë, peshës dhe moshës. Sipas ekspertëve, një sasi prej 250 mg kafeine në ditë, 2 deri në 3 filxhan kafe përmirësojnë përqendrimin, largojnë stresin dhe uljen rrezikun e sëmundjeve të zemrës. Por kafeina ka një ndikim të fortë edhe në sistemin nervor qendror. Kafeina imiton një transmetues nervor që prodhohet gjatë ditës. Ai vepron kundër pagjumësisë së organizmit për të fjetur. Kafeina ndikon pozitivisht të receptorët të trurit dhe përpasoj njeriu është energjik dhe as pak i përgjumur. Ajo mund të shkaktoj edhe problemet të ndryshme në organizëm nëse të prohet. Si që theksuam edhe me erët, kafeina është stimulues i fort dhe prietimi i metabolizmi shoqërohet me simptoma si konfuzion dhe halucinacione. Ekspertët të cilve u referohemi i thonë se një njeri që peshon 60 kg duhet të pi maksimumi 2 filxhane gjysëm kafe në ditë. Me gjitha të duhet të tregoni kujdes me pijet energjike që përmbajnë sasit të lartët kafeinës. Një sasi normale konsumimit kafeinës besohet jetë jo më lartë se 400 mg në ditë. Si do qofë ndikimi kafeinës në organizëm, varet nga një sër faktorësh dhe mbi të gjithë nga individi. Nëse dëshironi të hiqni dorë nga kafeina, duhet ta bëni atë në mënyrë graduale, duke qenë stimulues heqja dorë prej kafes për cilët negativisht nga organizmi. Nëse krejt papritur nuk pini kafe, do të ndiheni ankth, të irrituar ose të përgjumur. Lajmi mirë se këto efekte anësore janë të përkohshme dhe mund të largohen me kalimin e kohës. Ajo që ekspertët shpjegojnë është se kafeja përmban shumë substanca të ndryshme. Disa prej tyre kanë efekte mirëbërëse në shëndetin e një diabetiku, ndërsa të tjerat mund të kenë ndikime negative. Kafeina për shembull ka një ndikim afatshkurtër tek insulina. Të dhëna studimeve tregojnë se konsumimi i lartë i kafeinës për gjatë një periudhe mujore ndikon të ndjeshmëria ndaj insulinës te diabetikët. Sa më i lartë konsumimi i kafes, aq më ulët është edhe ndjeshmëria ndaj insulinës. Duke qenë se kafeina ndikon të ndjeshmëria ndaj insulinës, ekspertët janë të mendimit se kafeja pa kafein është alternativa më e mirë për njerëzit që vuajnë nga diabeti. Në mungesë të kafeinës, kjo kafe ofron shumë vlera pozitive për shëndetin e një diabetiku. Për postë të tjerave, njerëzit që vuajnë nga diabeti ose janë të rrezikuar prej tij duhet të minimizojnë ekspozimin ndaj sheqerit, sepse rritet dramatikisht niveli i glukozës në gjak. Për pasoj, edhe kafeja që pim duhet të ketë sa më pak sheqer. Një studim i vitit 2009, ku morën pjesë gati 40.000 persona, zbuloi se konsumimi 3 filxhan çaji ose kafe pa kafein në ditë ul me 40% rrezikun e zhvillimeve të diabetit tipi 2. Një studim i vitit 2014 tregoi se konsumimi kafes ul me 11% rrezikun e diabetit të tipi 2 në arkun kohor të 4 viteve. Kafeja përmban polifenole që luajnë rolin antioksiduesve, të cilët parandalojnë sëmundjet inflamatore. Për më tepër, kafeja përmban magnez dhe krom. Këto minerale ulin ndjeshëm rrezikun e diabetit të tipit 2. Njerëzit që vuajnë nga ankthi duhet të tregojnë kujdes me kafen. Ekspertët thonë se kafes i vinë në ndihmë njerëzit për t'i dhënë atij më shumë aftësi për qëndrimi, por edhe energji. Megjithatë, tek njerëzit që vuajnë nga ankthi, kafeja shkakton probleme të mëdha. Ajo mund të përkeqësojë shumë prej simptomave të ankthit. Ekspertët rekomandojnë vendosjen e limiteve dhe krijimin e një strategjie të shëndetshme për pirjen e kafes. Për shembull, konsumi mbi 400 mg kafeje në një filxhan të vetëm mund të shkaktojë ankth dhe stimulime të tepërta nervore. Përveç tyre, kjo sasi kafeje mund të luas edhe në rrahjet e zemrës dhe mund të shkaktojë edhe të përzierje.
Një filxhan kafeje përmban 100 gram kafe, ndërsa një pije energjike përmban 400 mg kafe. Konsumi i rregullt i kafes te njerëzit që vuajnë nga ankthi mund t'i fusë ata në rrethin vicioz të keq, duke qenë se kafeja nxit ankthin. Njeriu e ka më të vështirë të flejë si duhet. Ka më pak energji në mëngjes dhe nëse ditën e nis me një kafe tjetër, kjo gjë mund t'i ndodhë vazhdimisht. Ky rreth vicioz vazhdon për ditë duke u përkeqësuar edhe simptoma. Ekspertët rekomandojnë pirjen e 1-2 filxhan kafe në ditë pa ëmbëlsues shtesë për të qenë më të sigur. Njeriu mund të mbajë ankthin nën kontroll duke konsumuar me kujdes disa bimë mjekësore, siç është kamomili, lavanda, lulesati, bari bletës dhe gjithashtu duhet të tregoj kujdes edhe me pirjen e kafes, pasi nëse teproni me të dhe vuani nga ankthi, pasojat e saj në shëndetin tuaj të përgjithshëm do të jenë vërtet të rënda. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë të tu. Kafeja është e bërë si një pije pazëvendësueshme në jetën e secilit prej nesh. Në momentin që studimet tregojnë anën pozitive të kafes, na motivon që të mos i ndajemi filxhanit të kafes, sidomos asaj të mëngjesit. Gjatë një studimi të fundit të publikuar nga revistat mjekësore, u monitoruan një receptor në tru që fillon të dobësohet me kalimin e moshës dhe me rritjen e niveleve të stresit. Me kalimin e kohës, në trurin ton fillon të rritet hormoni i stresit. Ky proces ka një efekt të dëmshëm në memorien ton. Ulëntuesi shkencor nga Instituti Kërkimor Francez e nxitën këtë proces në plakjen tek mi. Ata më pas u dha natyre kafein që bllokonte dhe mbronte receptorët e lidhur me moshën dhe me stresin. Në fund të studimeve u vure një stabilizim i gjendjes mendore të miqve. Ky eksperiment mund të përdoret edhe në studime të tjera që lidhen me shëndetin mendor. Një tjetër studim i publikuar nga Revista Ndërkombëtare e Tumoreve tregoi se konsumimi i kafes ul rrezikun për të prekur nga tumoret në tru. Gjatë studimit u analizuan të dhënat e më shumë se 100.000 personave nga qendra japoneze e shëndetit publik gjatë viteve 1990 deri në vitin 2012. Ulëntuesit shkencorë nxorën të dhëna në lidhje me konsumimin e kafes dhe çajit jeshil dhe i krahasuan ato me simptomat e zhvillimit të tumorit në tru. Midis çajit jeshil dhe tumorit në tru nuk u vure asnjë lidhje, ndërsa kafeja kishte ulur rrezikun e zhvillimit të tumoreve në tru, sidomos te popullata japoneze. Kafeja turke është ajo që ka përqendrimin më të lartë të vlerave të bimës së kafes. Pasi përgatitja e saj ka një hap, bluarjen e krokave të pjekura dhe zgjerjen e tyre me ujë, ndërsa kafeja ekspres kalon në disa procese të tjera. Ndryshimi i parë është koha e pjekjes në kokrat e kafes. Kokrat e kafes ekspres piqen më gjatë dhe më pas shtypen edhe siten, për të prodhuar kokriza më të mëdha se madhësia e rërës. Më pas, përgatitja në makinën ekspresit bën të mundur largimin e dy mineraleve që ndodhen te kafeja. Kafestor dhe ka e vol, dy minerale yndyrore të cilat gjenden të bima e kafes, të cilat janë në poaj që të rëndësishme edhe sa antioksiduesi. Nëse nuk e filloni mëngjesin pa konsumuar një filxhan me kafe, atëherë kemi një lajm të mirë për ju. Përveç se kafeja ju jep më shumë energji duke nisur ditën, rezulton se ajo mund të ndihmojë gjithashtu edhe për të humbur në peshë. Tingëllon shumë e mirë për të qenë e vërtet, por sipas videove të publikuar nga revistat mjekësore, kafeja është pija ideale për të konsumuar në mëngjes. Kafeja duhet të jetë gjëja e parë që duhet të bëni në mëngjes, pasi jo vetëm që mund të rrisë gjithashtu edhe përqindjen e imunitetit, por edhe ndihmon edhe në rritjen e energjive dhe në humbjen e peshës. Si pasaj, kafeja ndihmon për të rënë nga pesha, sepse përshpeton metabolizmin e njeriu. Filxhani i përditshëm i kafes mund të stimuloj që të diqni më shumë yndyrarët barkut dhe të përmirësoni organizmin tuaj. Ja se si të pini kafen për të rënë në peshë. Këshillohet të pini kafe të zezë për të humbur peshën në mënyrë të shpejtë. Atë mund ta shoqëroni me kanellë ose me xhenxhefil, në mënyrë që të merrni vlerat më të rëndësishme. Nëse konsumoni në këtë mënyrë, shëndeti juaj i përgjithshëm do të jetë më i mirë dhe procesi i nxitjes së tretjes gjithashtu do të jetë efektiv. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bënit like
dhe ta shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.